Kryetari Lutfi Aziri ka mbajtur takim me bordin e drejtorëve të komunës së Gjilanit, ku diskutua për gjendjen e përgjithshme në Gjilan nëpër drejturitë përkatëse, punën dhe menaxhimin që po bëhet në këtë kohë pandemie. Në këtë rast para mediave foli nën kryetari i Gjilanit Arbër Ismaili, i cili theksoi se me lehtësimin e masave do të fillojnë të veprojnë bizneset, ekonomia dhe jeta normale. Ne si komunë, si institucione komunale, jemi dakordu që bashkarisht me ekipin që po punon të krijojmë lehtësi dhe liri të lëvizjes edhe për një kategori ndoshta tjetër e cila nuk është prek nga kjo mos. Po kryesisht është lëmija ndërtimtarisë, njerëz apo familje të mesme edhe të vogla që punojnë në shtëpitë ndryshme, në objekte ndryshme, pa qenë në kompani të mëdha ndërtimore. Ndërsa drejtoresha e zhvillimit ekonomik Valbona Tahiri ka prezantuar pak ndihmëse që kjo drejtori pritet ta implementoj në kuadrë të përkrahjes së ekonomisë gjilanase në këtë fazë kalimtare të përballjes me COVID-19. Jam 6 pika, 6 masa të cilat janë planifikuar me këtë program, do të thotë komunës Gjilanit, të cilat janë e para të kryer një analizë gjithëpërfshirëse mbi ndikimin e epidemisë COVID në 19 dhe masave të epidemisë së qeverisë në të hyrat dhe planin e shpenzimeve të buxhetit komunal për vitin 2020 dhe të propozohen masa të përshtatshme në përputhje me rrethonat për të udhëheqë politikën përgjegjëse fiskale dhe për të lidhë shpenzimet me të hyrat e disponueshme dhe vlerësimin e ndikimit në parametrat e financave publike. Në 2, përjashtohen nga garkesa e taksës komunale për ushtrimin e veprimtarive afariste të gjitha bizneset që operojnë në territorin e komunës e Gjilanit vetëm për vitin 2020, përjashtimisht borgjeve nga vitet paraprake. Masa e tretë, përjashtohen nga pagesa e tarifave për përdorimin e parkingjeve të cilat ju janë dhënë në shfrytëzim nga komuna për periudhën 6 mujore, do me thonë ata të cilat nuk kanë mundur të ushtrojnë veprimtari me kërkesë të Ministrisë së Shëndetësisë. Në kuadër të kësaj pakoje janë edhe 3 masa të tjera, si të lirojnë nga pagesat me qira për një periudhë prej 12 muajshe, qiramarrësit e lokaleve afariste në pronësi të komunës që nuk kanë kryer veprimtarinë e tyre të rregullt me kërkesë të Ministrisë së Shëndetësisë, të shtyhet paga e tarifave për legalizimin objekteve të paligjshme për një periudhë 3 muaj për tatim paguesit që kanë lidhur kontrata me dinamik pagesë në këste, sipas kërkesës. Të gjithë kontraktuesve, operatorve ekonomik, të cilët nuk kanë qenë në gjendje të kryejnë punët brenda fatit të dhënë rekord për shkak të mungesës së materialeve dhe fuqisë punëtore, do të zgjatet data e përfundimit. Kurse gjendja stabile është edhe në sektorin e shëndetësisë, potencoi drejtori Selami Xhemajli, i cili tha se rastet me COVID-19 janë në trajtim dhe kujdestari të mjekëve dhe ekipeve emergjente, sikur që ka konfirmuar gjendjen e përgjithshme të qetë me apelin për vetë përmbajtje dhe përdorim të masave mbrojtëse. Kurse Deniza Limani, drejtoresh në Drejtorinë për Kulturë, Rini dhe Sport, theksoi se koncerti i komunës së Gjilanit i planifikuar ditë më parë do të transmetohet sot me fillim nga ora 20:45 minuta online në Facebook në faqen zyrtare të komunës së Gjilanit.